Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Dietologët duhen ta mbajnë në sekret, por rënja e peshës pa dietë është e mundur. Mjafton të ndiqni këto këshilla të thjeshta. Të humbastësh peshë pa dietë, një ëndër që duket e paarritshme, por që ndoshta mund të jetë më reale se sa besojmë. Gjithashtu, ëndron të humbastësh peshën dhe t'i thuash lam të mirë kilogramve shtesë, ndoshta të grumbulluar për shkak të keq ushqyerjes dhe mungesës së aktivitetit fizik. Por vetëm ideja për të nisur një dietë shkakton ankth dhe na bën të humbasim edhe dëshirën për ta filluar. Ju ndoshta jeni ndër ata të cilët dieta gjithmonë fillon të hënën, por kush e di se cilën të hënë? Nëse ju themi se në vend të kësaj, në realitet, humbja e peshës pa dietë është e mundur, shumë prej jush do të na merrni për të çmendur. Dini se kjo është e mundur. Ka truke për të humbur peshë dhe për të hequr dorë nga të ngrënit. Në fund të fundit, edhe ekspertët theksojnë se sa e rëndësishme është të ndiqni një dietë të duhur dhe të shëndetshme, pa e hequr dorë nga ndonjë lëndë ushqyese e çmuar për shëndetin tonë. Çdo ditë ne duhet të vendosim një sërë masash paraprake për të na ndihmuar të kthehemi në formë. Aktivitetet fizike në palestër. Truku i parë për të humbur peshë pa dietë është i thjeshtë dhe argëtues. Të bësh aktivitet fizik dhe të merresh me palestër është ajo që duhet për të humbur kilogramë shtesë dhe për të tonifikuar çdo pjesë të trupit. Në të vërtetë, bëni vetëm një ushtrim të vogël çdo ditë për të vendosur trupin tuaj në lëvizje. Qoftë ky truk edhe kur merrni shkallët në vend të ascensorit ose duke lënë makinën në shtëpi dhe ndonjëherë të shkoni në punë në këmbë. Fton të ecni, të jepni biçikletës dhe zgjidhni një sport që do ju bëjë të ndjeni mirë dhe të lumtur. Nëse nuk mund të shkoni në palestër, mos u shqetësoni. Ka shumë ushtrime për të bërë në shtëpi në kohën e lirë. Sa duhet hamë për të humbur peshë pa hequr dorë nga ushqimi? Për të humbur peshë pa dietë dhe pa përjashtuar këshillat nga ekspertët, janë që të konsumoni 5 vakte në ditë dhe në kohën e duhur. Ka ekspertët të cilët theksojnë se është e rëndësishme për të ngrënë në kohën e duhur të ditës. Në mëngjes, duhet të hani mëngjesin maksimumi brenda një ore nga zgjimi, ndërsa 5 orët e ardhshme duhet të hani një vak të pasur me proteina, ndërsa 5 orët pas darkës duhet të hani një frut, në fund të ditës një darkë të lehtë dhe jo më njëherë përpara se të flini. Lehtësoni tretjen, ju duhet të hani nga dalë. Shijoj një vakt të qetë, procesi tretjes do tjetë më i lehtë dhe do tjetë më e lehtë për të ngrënë më pak, pasi do tjetë e mundur të ndjeni të ngopur më shpejt. Ushqimet e shpejta për humbjen e peshës. Rëndësia e snacking për humbjen e peshës pa dietë është e shquar. Hani fruta, arra, ndoshta dhe perime dhe drithra. Çfarë të përgatisni për ushqim? Le të mos harrojmë rëndësinë e gatimeve të përgatitjes si ushqimin në shtëpi, por në mund të përdorim përbërës të shëndetshëm dhe të kontrolluar, duke zvogëluar kënaqësinë e ushqimit të mirë. Në këtë mënyrë, për të humbur, humbisni peshë pa dieta dhe do keni një shëndet sa më të mirë. Është rëndësishme që të merreni me aktivitete fizike dhe të mbani nën kontroll ushqimet që konsumoni, në mënyrë që pesha që keni në trup të jetë më e lehtë për t'u hequr dhe të keni fizikun që dëshironi. Por ndonjëherë rënja nga pesha është e pavullnetshme. Edhe pse disa e ndërrojnë, nuk është një gjë e mirë. Prandaj duhet të bëni kujdes. Nëse po bini nga pesha pa mbajtur dietë edhe pa kryer aktivitete fizike, janë disa simptoma të cilat kërkojnë shumë vëmendje. Humbja e peshës është pjesë e jona. Ajo nuk përjetohet mirë nga femrat. Ajo nuk shikohet si një simptomë dhe marrja e saj nuk është shumë serioze. Por ajo që nuk shpjegohet mirë, është ajo e pavullnetshme. Ajo në fakt mund të ndodhë për shkak se disa sëmundje të rënda mund të kenë prekur sistemin tuaj. Një problem i lidhur me të janë tiroidet, për shembull, që mund të shkaktojnë një humbje peshe të rëndësishme. Hipertiroidet, me që tiroidja prodhon më shumë hormone, ajo shoqërohet me një humbje peshe të shpejtë. Kjo është një nga shenjat më të dukshme të sëmundjes. Mendja influencohet në funksion të trupit tonë. Humbja e peshës mund të jetë gjithashtu pasojë një problemi psikologjik, siç është depresioni, ose më tepër neurologjik.
Disa sëmundje më pak të rënda mund të kenë gjithashtu një efekt të fort në humbjen e peshës. Do është ashtë rasti në një infekcioni tretës që shkakton një rënje të ushqimit. Pra është rëndësishme që të merë seriosisht nëse keni humbje peshe të paspjegueshme. Ekuilibri është nga shenjat kryesore të shëndetit të mirë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Por nëse keni një humbje të peshës të papritur dhe të pashpjegueshme, atëherë këto gjëra duhet t'i dini më patjetër. Humbja e disa kilogramëve të tepërt është diçka normale, sidomos nëse arrit nëpërmjet regjimeve të kujdesshme ushqimore dhe aktivitetit fizik. Por nëse njeriu bie në peshë në mënyrë të papritur, pa asnjë lloj ndryshimi në stilin e jetesës, atëherë ka diçka që nuk shkon në organizmin. Sipas studimeve të cilave u referohemi, humbja e pashpjegueshme e peshës në mënyrë të shpejtë mund të lidhet me disa probleme. Por cilat janë sëmundjet që mund t'ju kenë prekur nëse keni rënje të papritur të peshës? Diabeti. Rënja në peshë tek diabetikët ndodh për dy arsye. Mungesa e lëngjeve nga trupi dhe përthithja e pakët e kalorive si pasojë e sheqerit të lartë në gjak. Për më tepër, kur trupi nuk prodhon mjaftueshëm insulinë, a i djek më shumë yndyrë dhe energji muskulare. Simptomat të tjera të diabetit përfshin. Etje të tepruar, uri të madhe, lodhje dhe nëzitje e lëkurës dhe mpirje të këmëve dhe të duarve. Një tjetër simptom është edhe hipertiroidizmi. Si pas mjekve, hipertiroidizmi dhe tepria hormoneve në gjak shkakton një rënje të lartë të metabolizmit që shteron dhe energji të trupit. Përveç rënje së shpejtë nga pesha, ky problem përshpejton në rrahjet e zemrës, rrit nivelin e djersitjes, panikut, luatjeve të humorit dhe shkakton shumë lodhje. Ulçra në stomak. Ulçra në stomak shkakton rënje të papritur të peshës. Kjo ndodh nëse ulçra manifestohet jo vetëm me dhimbje, por edhe me të përzgjera, të vjedha dhe mungesë oreksi. Parazite në sistemin tretës. Gjatë pushtimit të zorve nga parazitët, njeriu përshpeton një rritje të oreksit, sepse parazitët ushqehen me atë që ha njeriu. Rënja në peshë në të vërtetë nuk kupton se kjo është një mënyrë e mirë për trupin për ta eliminuar atë. Depresioni. Rënja në peshë gjatë depresionit është e pavullnetshme. Ndjesia e mërzitjes, humbjes, zemërimit dhe frustrimit për çdo aspekt të jetës përfshin edhe oreksin. Tumoret. Rënja e papritur e peshës është një nga shenjat më të qarta treguese të tumoreve pavarësisht zonës së prekur prej tij. Rritja e pakontrollueshme e qelizave anormale përshpeton metabolizmin dhe shteron burimet energjetike të organizmit. Me shpërndarjen e qelizave të dëmshme, funksionet e organeve pësojnë një rënje drastike. Edhe trajtimet kundër sëmundjeve, si që është kimioterapia, mund të shkaktojë rënje të oreksit, të vjedha, vështirësi në ushqyerje të tjera. Skleroza. Rënja në peshë tek moshat e mesme mund të jetë tregues i sklerozës ose i sëmundjeve të Alzheimerit. Këto sëmundje nervore përfshijnë në mekanizmat e trupit që rregullojnë peshën, duke shkaktuar humbjen e madhe të saj në mënyrë drastike. Përveç sëmundjeve të lartë përmendura, rënja e papritur në peshë mund të shkaktohet edhe nga keq ushqyerja, sëmundje të rrugëve të frymëmarrjes, probleme me zemrën dhe medikamente të ndryshme që ju merrni. Prandaj ne ju rekomandojmë dhe ju këshillojmë patjetër të bëni një konsultë me mjekun nëse vini re humbje të papritur dhe të pashpjegueshme të peshës. Të mbash nën kontroll peshën është sigurisht e dobishme, por kjo nuk do të thotë që duhet të bëni skllav. Në kohën e tanishme me gjithë aplikacionet e ndryshme që janë në dispozicion, rreziku është shumë më i vogël dhe kontrollimi i tepërt i sasive të kujdesit të ushqimeve që konsumoni është shumë i rëndësishëm. Edhe në mungesë të një sëmundje specifike, është mirë të peshohesh, por jo më shumë se një herë në muaj. Në mëngjes dhe në agjerim dhe gjithmonë në ditën e mesit të javës, duke pasur parasysh këtë, rrasë vini re, luhati të peshës që nuk i atribuohen një humbje të veçantë të peshës, por gjithashtu është esenciale për të kuptuar shkakun, sepse mund të fshihet diçka tjetër. Dhe një nga këto mund të jetë tiroidia. Një nga simptomat më të zakonshme të gjendjes tiroide është edhe humbja e peshës. Në qoftë se dyshoni për një problem me tiroiden, mundësisht do të vini re, edhe një oreks të shtuar ose do të vuani nga zemra,
dhe humbja e oreksit. Prandaj është i këshilluarshme që të tregoni të kujdesshëm për të humbur peshë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.